Ky material që sapo ndoqëm miqtë dashur ishte frymëzuar më së shumti nga një qendrim i protagonistit të këtyre radhëve që kam në studio sot, Besim Dregjoni, president apo vazhdon si titull? Çe fjala president? Besim Dregjoni president. Marë misionar, thuj, s'ka rëndësi. President i Unionit të të burgosurve dhe të përndjekurve politik të Shqipërisë, zotin Dregjoni, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, mirë se gjeta dhe knasi ti jemi studion tënde. Knasi është e jona. Qështja është, duke cikur në 2024 në ngjan pak tem demode, kjo do duhet ishte të i kaluar, si është situata sot? Po kur e vërtet... Së mos kur e krahason me sa simpatike dhe moderne ishin festimet për rënien e murit Berlinit. Po kur është qujtë e vërteta në Shqipëri, nëjëherë gjatë 34 viteve e drejtë e vërtetë, e gëzuar, është qujtë gjithmonë demode. Çdo fenomen, levizje shoqërore, levizje politike që bjerën kundërshtim me ideologjin e diktaturës e nënverhojës, në Shqipëri quhet demode. Në Shqipëri quhet e papranueshme, në Shqipëri quhet se ne si kur jemi vendi demokratik më i madhi në Europë dhe në botë, pavarësisht se bilanci që kemi ne është aq trëndic sa çdo intelektual, çdo shqiptar duhet t'i thirri mendjes. A mund ndërtohet demokracia mbi gjakun e pafajshëm të shqiptarve? A mund ndërtojmë ne një rend kushtetus, një rend demokratik si gjithë shtetet e Europës juglindore, që t'i bashkohëm i kësaj Europe, por e fillum formalisht edhe po e mbyllim formalisht. Thot një shprehje poplit, si unis, u bitis. Unis kështu kjo demokraci, nuk dënoj partin komuniste shqiptare. A dyre t'ja shlishme, po thone? Po direkt. Punë e parë që do të bëhen në 90-ën ishte nxjerrja e jashtëligjit Partisë Komuniste Shqiptare për një bilanc krimish njerëzor. Pra, Partia Komuniste Shqiptare këtu a dikush u nxor jashtëligjit? U nxor një parti e Isni Milloshit, një shoqatë që ishte parti i cili gjatë gjithë karierës tij ushtarake, si ushtarak dhe si gazetar ushtarak, nuk kishte qenë asnjëherë kryet antar i Partisë Punë Shqipërisë, antar i Partisë Komuniste. Dhe Partia Komuniste që kishte bërë këtë bilanc krimi, Partia Komuniste që kishte sundu me çizme të hekurt një komb, Partia Komuniste që e kishte lënë me gjak gjithë kufirin toksor detar të Shqipërisë, Partia Komuniste që kishte shpallë Shqipërinë shteti ateist në botë, Partia Komuniste... Pa, ajo për vërtetë? Po, ajo bë bashkulltare në ndërtimin e sistemit demokratik, duke politizuar edhe diktatorin, duke thënë, po është diktatori, për diktatori mos sënojnë frimen ideologjike ti. Dhe sot, mas 34 vjetësh, ne kemi një parti komuniste, të ashtu quajtur socialiste, dhe, por, metodat janë një lloj si të nënverhojsh. Ju thatë metodat. Unë do të të ndaleshim pak të emrat. Ju besoj flisni me antarët e unionin tuaj, jeni në komunikim me ta. Cilat janë komendet kërë gjojnë në Bjemrin Baluku, Djali Kristaqit, Ervin Hoxha që është nga familja Enver Hoxhës, dhe këto tjerët që janë brezit dytë ose i tretë, po që gjithë janë pjese nomenklaturës apo familjeve kryesore të komunizmit. A ka i loj rilindje të merri të këta, një shqetësim? Ki parasysh diçka. Për ne është të rëndit se përbëshbohet për diqë me këto mbjemra. Se këto mbjemra janë të rëndit se për gjithë përndjekin politike shqiptare. Ne me datë 17, Unionit përndjekur politikë zbashku ka thirë gjithë forësat e djatha shqiptare, do të nderojmë 80 vjetorin e vrasjes intelektualve të Tiranës. Janë 39 intelektual. Nga këto 39 intelektual, që ka qenë nga hapat të parë dhe metodat kryesore se si u instalu diktaturë. Po pra, në këto 39 intelektual, vrasit kryesore, di kush janë? Kush janë? Mehmet Shehu, Beqir Balluku, Kadri Azbiu, Shefqet Peqi,
Ata që u graduan më pas në elitën. Elitën e kombit shqiptar në Tiranë, me gazetarin e shquar e të madhë viteve 30 në Bilçikën, me veterinerin e madhë, doktorin e shkencave, Isuf Alamanin, me deputet Kaplan Delialisin e tjerë, pra të gjithë kjo elitë e këti kombi u vranë Tiranë, thjeshtë se i shërbente shtetit shqiptar, administratë shqiptare, jo se kështë të bo luftë kundra komunizmit. Pra, kur ndigjosha nështë që i denojnë nomenklatura, habitem, flasin, thirën në televizione, e gjithë politika shqiptare e hedhë përndjekën politike të këta figura, figurat komuniste që u përndoqen bas vitit 1974. Dhe gjithë lufta brëndshme. Po, edhe gjithë lufta mediatike, politike bëhet sikur këta janë ata që kërkuan ndryshimin e sistemit. Jo, ndryshimin e sistemit e kërkun ato 6.000 burra intelektual, ata që i dhanë pamvarsin këti vendi, ata që ndërtun shtetin e parë shqiptar, ata që luftun fashizmin. E dini ju, Flavio, se i gazetari ri, që 150 familje prozogiste janë internu nga Italia fashiste me 7 prill 39 derin vitin 23. E para. Dhe një ndër këto familje ka qënë familja Baskupit. Vajza Baskupit, hyrie kupi qoftë në parajs ati ku është, dhe basi ka ardhë nga internimi italian, që ajo e krasonte, dhe nga 24, dheri 90-ën ka qënë e internume në Shqipëri. Dhe kjo trimbresh, kjo patriote, më thotë mu internimi italisë me internimin e Shqipërisë, më duki si ku shkosha në plash. Jo ma, dhe më thonë, shfar dretash, kishte diktatura fashiste në Itali për të internumin, qarë përdori në Shqipëri diktatura komuniste për të internumin. Pra, e gjithë kjo, këtu është një plan komtar anti-shqiptar. Dhe ky plan komtar anti-shqiptar është të zhduki kujtesën e kombit, të zhduki këto, se ndigjo, ja si pre, a di pse hapin dam shpërblimin si në kalendat greke, vetëm e vetëm që të vdesin të burgosit politik, të vdesin ata, edhe ma ne të fillojnë të bëjnë ligje këta, se këta për me ba ligje, për kundërshtarët janë të partë, po këto janë të zotë me ba ligje, ligje kundër kundërshtarëve, ligje si të pasurohen vetë. Pra, këta janë një bandë kriminale që drejtojnë Shqipërinë. Dhe këta e thamë me ndërgjegjen më të plotë, nuk e thamë asë si kundërshtarë politikë, se për mu, Partia Socialiste nuk është kundërshtarë politikë. Për shtresën time, Partia Socialiste nuk është kundërshtarë politikë. Për ne, me Partinë Socialiste të Shqipërisë, ne nënda një lumë gjaku. Një lumë gjaku. Kemi 6.000 të zhdukur. 6.000 të zhdukur që s'ka një varë në tokën e tyre. Tani, të t'jap edhe një gjë tjetër, me qënë se më dhatë hapsiren, se edhe mediat e kanë vështirë me më thirë mu dhe kolegët e mi në për studio, për të vërtetën që deklarojmë ne. Ka një vit që një përfajësie të përndjekur politikë bëri vizit të Papa Francesku. Dhe filma sa saj vizite, konferenca i peshnore e Shqipëris, bëri një letër kuvendit, që të denohen krimet e komunizmit me liqësi që ka denu Europa. Gjithashtu Unionin Barkomtar, së bashku dhe me tre komunitetet tjera fetare, i bëri ju bashkëngjit kësaj kërkese dhe ka një vit që as presidenti Republikës, as kryetarët e parlamenteve, se i ka shku edhe lindice dhe kësaj Spiropalit, as kryeministri, jo se kryeministri, as nuk do t'janë gjëj zërin për ndjekës politike. Por, nuk kthej një përgjigje, dhe nuk pash një gazetar t'i bëj një pytje, ore, pse nuk kthej një përgjigje? Projekt ligje është gati, e kemi bërë ne.
Pse nuk e dënoni krimet e komunizmit se Europa? Europa ka shpall një dit kujtese që është 23 gushti. Dhe di që thot Europa në dit në kujtes? Thot të dënohen krimet e fashizmit, nazizmit, komunizmit, stalinizmit. Cili vend në Europë ka qëndru me sundim stalinist 50 vjeçar? Vetëm Shqipëria. Se Europa juglindore dënoj që në 56-ën. Dhe këtu, leri këto ambasadat, ati që në mallim shkojnë këto ambasadat e huja që janë Tiran këto këtë 10 vjeç, si ambasadat në kohët e në Verojës. Qa thonë në kohët e në Verojës? Pa ato në kohët e në Verojës, foqin asë të fjalë, a qëtësi këtu, shkoshin lumpë mati tu lash do ditë, ati në skuraj edhe kaqë. Edhe këta, këta jenë bajdo, nuk më këthen asë një loj, dhe më thanë, i bashkohen me eshtin dhe s'kishte krim më të madhë. 29 andori është dita e vendosjes diktaturës komuniste në Shqipëri. Sa do të kamuflojnë historiant komunist, sa do partia komuniste shqiptare që drejton këtë vend, e kamuflojnë, jo, 29 andori është vend pra Shqipëria nga diktatura fashiste, diktatur naziste, diktatur komuniste. Dhe në 90-ën bëri një ndryshim formal, as pak ligjor, as pak kushtetus. U ndikua nga era e ndryshimit, Reagan janë në Thatcher. Po, për nga kjo. Nga i treshër ka qënë faktë Reagan, Thatcher edhe Papa Vojtila. Papa Vojtila. Po, dhe pas taj këtë tjerë. Papa Vojtila, Gorbachovi, Regani edhe Les Valesa. Kryetari sindikat, herojtë e ndryshimeve. Po mbi gjitha ishte Papa Vojtila. Mas ma lërë Thatcheri se duke shumë pas taj që këmi në gjithë. Se Thatcheri tha një fjalë shumë të ranë në Paris në atë kohë. Tha qa do bëjmë në Shqiprin, tha ta lejmë muzeum të komunizmit. Anglezës ta kam pas në reqefat pësisht. Qështja është, a keni, kam disa pikpytet forta në fakt. Njëra është historike, tjetëra është për aktualitetin e mpret. A keni ju, edhe ju personalisht, një ndjesi mos realizimi për fakti se ndoshta nuk ja keni dalë të përqoni në aspektin kulturor që të kryoni idenë e qartë të këbrezat më pasëshëm për pasoja dhe ndikimet e vërteta të komunizmit në Shqipëri? Pra, ju mungon muzika, ju mungon filmat, ju mungon ndoshta librat, apo përhapja e këti informacione, apo ka qenë kundër propaganda ajo që ju ka izoluar? Ne fatkesish patëm një fatkeq me politikën shqiptare që në 90-ën. Pararësie se politika shqiptare nuk e patat në ndërgjegjësim njerëzor, kombëtar, për këto krime që ishin kryrë. E qyti hajt ashtu që koha. A kuptone dhe me kaqë... Si vdekje kalit. Pa, bravo, ajo vdekja kalit është... Dhe a e pëkush në televizor në atë filma? Japin vesh filma kundër balistave, zogistave, s'japin film për ata. Por, tjetëri ishte njerëzit që këshin kalu kampe për qëndrimi, këshin kalu vujtje që njerëzore, ishin as pasdashës, sa ata nuk kërkonin kur të kryonin një lumë gjaku tjetër si që kryun komunistat. Dhe këta po t'jap një shembul të Havzinels. Në 74-ën, Havzinela ban poezin Fryma Helsinkit. Dhe bisedon me një kuksian, një tjetër, që baba i ti 20 vjetë burg, vetë 20 i biri edhe ama 15, të tresi. Dhe i thot Ismail ditë, urno, thot, erat po frinë favorin tonë. Por ne zdo bëjmë kursi këto, ta bëjmë Shqiprin të mbushur me gjakësi se banë këto. Logaritën në burg spacit, në mes torturave, Havzinela, Haveli Shqiptar, mendonte që mos kishte shpagim individual për krimet që u bëhëshin këti popli. Dhe ne patëm dhe një gjë tjetër, një dokt vjetër shekullor, besimin, besumë. Besum në politik, besum në ndryshim, thamë të mbyllim, krimet do t'i dënoj drejtësia, partia komuniste do dali jashtë ligjit. Këto s'u bën asë njëra. Dhe ne sot jemi këtu. Jemi këtu ku sot heshtja ka kauplu gjithë institucionet. Dhe unë nuk mund t'a quaj një president vendit tim
apo një kryetar parlamenti, apo një kryeministër që hesht ndaj krimit që është bë mu dhe familjes time, e kap nanën personale. Por nanën individuale, unë nuk mund të hesht që të riparohet piramida edhe me fondacion amerikan, piramida e në Veroz, vetëm e vetëm që të ngellet një shenjë nga diktatura, dhe mos të ndërtohet para piramids, si që më tha ambasadorja Izraelit, muri i kujtesës për 6.000 zhdukur. Kemi 4 vjetë që i kërkojmë bashkijis, edhe me avokatin e poplit, me këtë avokatin e poplit, edhe kryministrit, edhe parlamentit, edhe presidentit, dhe përgjigja është zero, heshtje, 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 janë gati në çdo përkujtimorën, më falë, në cilin vend demokratik të Europës, do të dilshin Gjermant me fotografin e Hitlerit në një ceremoni që bënte një partia një shoqat. Jo ma larkë se dje, me fotografin e në Vërhojsh, ministri që i ka aknu që në moshën 7 vjeçaren në festival Gjirokastrës, kishin vu fotografin e në Vërhojsh. Tu nuk është problemi se na dëmton net për ndjekur fotografia e në Vërhojsh. Jo dëmton thmit tuj, thmit e shqiptarve. E normalizone, relativizone, bra. Nuk më dëmton mu. Këtu problemi jonë nuk është problemi i hakmarjes net ndaj e në Vërhojsh apo pasosëve të në Vërhojsh. Problemi është të rujmë lirin. Ne kemi lirin e cënu me gjdo minut, e kemi lirin e cënu me gjdo dit, dhe ne jemi në një situat kaotike, në një situat kur intelektual nuk më falë, kënë di gjunej, në intelektual të dali dhe të kërkoj në media që të bëhet ndryshimi, fare. Kënë di gjunej, pra, ideologjia komuniste ishte një ideologji aqë farose, por aqë e lidhur me pasusit të cilët i shërbin asa ideologjie që sot mahet peng Shqipëria. Ne formalisht jemi NATO, formalisht po bëjmë fjallat tim këshilë të Europës, dhe nuk mund të ndërtojsh një demokraci kur ti e ke gjakun e pashpaguar nga drejtësia. Nuk është problemi jonë, problem personal. Në njëri nga ju me ndonë vërtet se do shpaguar? Ndë njëri nga ju, me ndonë vërtet se do këtë drejtësi për ju? Dijo, ne ishim gjenjët mërshim hak personalisht. Parashti se kishim Mariani Qelen me shok gjdo dit nga për bulevard. Por ne nuk patem një moral shumë më të lartë se sa gjelatët. Që ne mos bishim pre e ranjes në krim ndaj këtyre dhe pritëm drejtësi. Por, në gjithë, pa vu drejtësi, pa u denu krimet e komunizmit, Shqipëria nuk njef demokraci, asë ka me njof fare, ka me njof diktatura, kështu, ja, hike dirama, vjeni tjetër, po jo mësë që është hibrid, është diktatur komplet. Një, më falë, një forcë politike. Që i kontrolonë gjitha. Që jo vetëm i kontrolonë gjitha, po shife mlidhjen e partijës socialiste, fletu dhe isi, si shfolte në Vërhojxan Komitet Qëndror, dur të rokit e hik, maroj puna, nuk ka, dhe më thë një forcë politike që nuk ka përmrenda nocionin e zgjedhjes, nocionin e debatit, nocionin e kundërshtimit, ajo së është forcë politike demokratike, ajo është një forcë politike diktatoriale që do në sundoj, dhe sundimi tepërt, Italia si një ndër 7 venet e zhvilluar të botës, a di pse u zhvilluar, në basluvës ditë botërore, i në rote ka njën 3 mujë, ka njën 6 mujë qeverit, edhe heste për para, se institucionet ishin në funksion plot, ne s'kemi institucionet në funksion. Si ka mundësi që një vit resht, kryetaria parlamentit nuk përgjigjet një kërkesi që i bëjnë 3 komunitetet fetare dhe unionit për ndjekur politik? Si ka mundësi që presidenti Republikës së Shqipërisë nuk merë pjesë në një aktivitet të antikomunizve? Si ka mundësi që kryeministri nuk i përfil aktivitetet antikomunizve, vetëm i aktivitetet që i shërben ideologjisë, krimit dhe gjelatve? Dhe pra ne, shoqëria shqiptare është mrenda një handikapi të palevishëm që po prodhon fatkeqësisht. E gjithë Europa ishte në gëzim të papërshkrume, shembja murit Berlinit, sa i muru ndërtu që ndau di bot,
më falë, folin e institucion shqiptar për shembjen e murit Berlinit? Jo, ishte pushim. Pa, pat në emision televiziv për murin e Berlinit, për ja ke emision për bënd ti për herë të parë. Asë një media tjetër së ka ba. Me është me shie kjo punë. Jo, nuk është me shie, është me realitet. Duhet i përgjigjim i realitetit. E gjithë Europa gëzonë për murin e Berlinit, Shqipëria durë të roketë stalinizmin. Kjo është... Vim të qështja e fundit dhe ndoshta kryesore, zotin Dregjoni. Ka ndodhë një ndryshim në këtë javë në fundit, nuk e di e keni marrë vesh, ka fituar njëri Donald Trump zgjedhjet në Amerikë, dhe duke cikur e gjithë bota u zgjua në 6 nëntor krejt tjetër. Palestina tha, dua marrë pushim, e lam luftën, s'ka nevoj për raketa, u morën vesh, u sqaruam, Irani me Sirin në të njëtin gjë, Rusia tha, ja, do sqarohemi vetë me Ukrajinën, nuk ka për lafe, po ikin gjithë prokurorët e majtë u hoqën me vot një pjesë, Trump ka deklaruar që do filloj një fushat rafshimi të gjdo aspekti ideologjik jashtë normave të demokracisë, ka qenë deklarate frikshme kjo, ndërsa krau veti djathë në këtë fushat, Elon Musk ka thënë që nuk dua asnjë post në administratë, dua vetëm të merrem me Soros. A mendoni se është një nga ato momente ku ndryshon era si ajo që përmendi Avzinela, apo të nesë do këtë asnjë ndikim, dhe mbi gjitha një frym edhe ndërkombëtare? Po, vendi i lirive, si Amerika, unë me thanë drejten për para zgjedhjeve të 5 nëntorit, fillova të hedhi hyje dyshimi edhe në demokracinë amerikane si qytetar, por, dëgjoj, populli... Si unë djetë kur morët atë, kur patë atë rezultat? Më falë, nuk ishte fitorja e individit Donald Trump. Ishte fitorja mbi të keqen. Pra, administrata Biden me Sorosin kishin formuar një të majtë ekstreme si në Shqipëri, duke ba prindi një, prindi dyje, e shumë e shumë tjera më stomi, duke e morë prokurorin nga Haga për kundërshtarin politik Donald Trump, duke e qua ati, duke hapa ta një propagandë e shfrenume. Më falë, a di që më bërë një përshtypje në Amerikë? Do më thënë, një ditë para, gjithë mediat amerikane, që janë mediat më të mira botërore, dhe të gjitha thoshin janë kokë në kokë, kur kundërshtari politik i të majtës amerikane thote puna po hetë shumë mirë. Pra, e gjithë lufta politike në Amerikë ishte të shembje keqja se kjo e keqje po imbert e frymën poplit amerikanë. Pra, a do jemi në gjendje ne që të ndjekim rrugën e, por, një gjaka, se atje institucionet nuk lajnë të marrë shfrim. Institucionet janë pavarur. Ai nuk pyet si e president, ai nuk pyet si e kryeministër, institucioni atje është në funksion demokracisë, se atë shtet të mrekullueshëm që marrim shembull ne, e kanë ndërtu burrat e 10 botës, të cilët kanë një kushtetut 250 vjeçare që nuk lëviz asnjë. Por, qëfar duhet nëzirim në shqiptartë nga kjo... Që zdo viktuajt në marë e punë tonë... Ja, absolutisht. Qëfar duhet nëzirim në shqiptartë? Në shqiptartë duhet njëgjim rrugën e poplit Amerikanë. Të hekim të keqe. Të hekim një kryeministër që gjatë 10 vjeqarve, një lojë si Enver Hoxha, thot lufte për vitin 2030, qëfar ka se morë 5-6 mandate, a kënë digjun e kryeministër kunin në bot, që të thot që po, unë do morë 5-6 mandate? Absolutisht. Pse? Se ai rotacionin politik, shtetit demokratik, e ka primare, e ka domosdoshme, nuk e ka, nuk rrinë kryeministra e gjithë jetën si diktatorët. Diktatorët kërkojnë me net 6-7 mandate 8. Pra, populli shqiptar sot ka shansin më të madh në jetën e tij të u bashkohet popujve demokratizuar. Të vajtë që do në thotë ambasada amerikane? Ja, ambasada amerikane, më falë, a kënë digju t'japin e deklarat për zgjedhjet ambasada amerikane, për zgjedhjet në Amerikë, se kur ka fitu Bideni, festosin rogner me ambasadorën Kim, të gjithë këto të majtët që i thirtës, ajo, vetëm të majtët thirtës, se djatët nuk i thirtë ajo ambasadorja Kim. Ke pa, u shkëm gjuas një deklarat dhe rimësot nga ambasada amerikane për zgjedhjet në Amerikë. Asë që kjo
kjo ambasad a uroj Donald Trumpin si u zgjod president apo jo. Me gjitha ta, ato janë probleme të ambasadës, por unë kam problem shqiptar. Ja, nuk ka pasur. Shembja këtë murë, mbroni lirin tuj. Në qofë se ju nuk mbroni lirin tuj, do sundoj nga diktator. Kush do qofshin ata? Nuk ka urin për Donald Trumpin, ambasada amerikane. Ha? Ska. Sa për verifikova, kështu që... Absolutisht, nuk ka është. Është puna asaj, është institucion i një shteti që s'kemi drejt të paragjykojmë ne. Por ne e prumë si shembul se para 4 vjeç kërë zgjedhë Bideni, unë nuk jam leju me hinë rogner se kishte fest ambasada amerikane me Iris Luarasin e me këto OFQ të Edi Rams të gjithë, po bëshin fest në rogner se ka fitu Bideni dhe me gjitha ta dhe këto të majtët kanë qenë përgatit për këtë zonjën që humbi, kanë qenë përgatit fuqishëm. Dhe përshtypja me madhe që më ka bon një deklarat e këti biznesmenit fuqishëm që përkrahu Trumpin, Elon Muskut, po, i cili tha Kamala Harris është komunistja me vendosër dhe me ekstreme Amerikës. E qartë. Prandaj, shqiptarë duhet luftojnë. Zdoj zbëllojmë do të kur që ato kështë ndodhur. Mi së dashën e do kalimisht këputje publicitare, pasit falenderojmë sigurisht besim dhe regionin, dhe të jure gjithë mirë. Të falenderoj për kohën dhe hapsirën që më dhatë. Me knesi. Dhe ishallah dhe televizionë të tira na japin hapsirë, të pak të në të thonë i realitetin. Në vendim se vitë gjithë kësyri dhe ankojmë se si japin hapsirë televizionë të tira. Nuk e di, zonë të regionit.